Një 19 vjeçar mbeti plagosur me pistolet pra një pike servisi në lagjë numër 14 të qytetit të Durrësit nga një banor i zonës me të cilin kishin një konflikt të vjetër. Gjeni Popoç huqëllua me armë zjarri mes ditën e sotme ndërsa ishte pra një servisi makinash. I plagosuri u dërgua me njëherë në spitalin e qytetit bregdetar, ku ndodhet në kujdesin e bluzave të bardha. Policia e Durrësit thot se e ka identifikuar autorin dhe po punon për kapjen e ti. Si pas informacioneve paraprake, autori dhe i lënduari ka nisur të debatoj mes tyre për një konflikt të mbartur prej kohësh, derisa situata ka agravuar deri në përdorimin e pistoletës. Blutë e Durrësit vijojnë punën për zbardhjen e rrethanave të plota të ngjarjes dhe arrestimin e autorit.